Për mendimin tim, emigracioni në Shqipëri nuk ka marruar asnjëherë. Sepse vendi ynë, ne mbas 30 vitesh, duhet të mendonim tani të ktheni në vendin tonë. Kurse të ne akoma rinia lufton që të hiki tamam si në 90-91. Nuk kemi një politikë mirëbërëse për të rit. Të rit janë gjithë në Gjermani, Itali, Greqi, çdo ditë që flasim, çdo ditë që ne po shohim, çdo ditë nga e keqja e politikës bërëse, politikë të keqe që ne kemi mbjellur, nuk kemi favorizim për të ardhur për të kthyer në Shqipëri. Si thash, gjithë shtetet e botës, në Europë sidomos, mbas 30 vitesh i kthehet në kacollën e tij. Por duke parë që në vendin tonë akoma jemi shumë mrap, jemi si thaj 50 vjetë ka për sofa di lasa, figurët i drejtë. Edhe nuk mbjellin ato, asgjë, nuk mbjellin asgjë për rinin.